se ne jemi të pafuqishëm, jemi vendi vogël, përfaqësimi I Kosovës në UEFA lën për të dëshiruar për arsye se tash prej kur ndodhe askush një telefonat të ofrojë një këshill apo një ndihmë apo një informat, por jemi në mëshirën aty në atje në UEFA se çfarë vendimi do të marrë si për ekipin tonë, gjithashtu edhe që ndodhi më herët edhe dritës. Çka do të thotë zoti Ejupi që jeni të pafuqishëm? Do të thotë se nuk do të kërkoni drejtësi apo do ta kërkoni atë? Natyrisht ne do ta kërkojmë drejtësinë edhe po nesër mëngjes do të testojmë edhe një herë në disa vende do t'i testojmë lejtarët dhe do t'i shohim se si do të rezultojnë, nëse ata rezultojnë vërtet që janë pozitiv. Ajo është për të habit se ne kemi bërë 3 herë radhazi ata lejtar, po të njëjtit lejtar kanë rezultuar negativ dhe tash për një herë dalin lejtar të vonohet testi, do thotë 28 orë kur e marrim informatën dhe Ministria e Sportit apo Ministria e Shëndetësisë në Gibraltar merr një vendim edhe pse sipas protokollit është dashur që loja të zhvillohet. Delegati do thotë I cili ka qenë vazhdimisht kontakt me neve, thotë se sipas protokollit çdo gjë ka qenë rregull, loja është dashur zhvillohet, por që ai shtet ka vendosur që mos zhvillohet ndeshja.